Administrata publike ishte shënjestër sulmeve të deputetit socialist Erjon Braçe. Nga foltore e kuvendit, a i tha se administrata është e mbushur me njerëz të paaftë e dembel. Njerëz pa vizion, hiç, ajër, që e kthejnë kapitalizmin në burokratik, klientelist e të korruptuar, sepse nuk e kanë asfare iden, se ç'është interesi publik dhe natyrisht, thënë këtë, priren thjesht dhe vetëm nga interesi privat, sidomos në atë konceptin e tyre të gabuar, se shteti është diçka ku fitohet për te i rogës. Braçe tha më tej se pas ngritjen në parlament një javë më parë problematikën e çmimit të drithit, ky sektor po shep përmirësim, por shtoi se nuk mund të vijohet më në këtë formë. Deputeti tregoi se zgjidhja është një instrument transparent. Javës i shkoi, fola këtu madje edhe Bërtita Ajsa zgjova edhe njërin që fle kudo e gjithkund e që ishte shqetësuar, fle edhe në Arbiles. I shqetësuar nga klithmat e fermerëve për çmimin e grurit, në fakt për tregun e drithit. Më duhet të them se një javë më pas çmimi po shkon atje ku duhet. Atje ku pa diskutim justifikon edhe mundin edhe djersën e fermerit. Pastaj dikush tjetër si un apo si ju që ka lidhje me këta tregtarët apo jo, apo edhe më shumë se sa ne këtu telefonojnë tregtarët, shkoje merja grurin filanit me 50 lekë atje, shkoje merja grurin fistekut me 50 lekë atje jo. Ne na duhet një bursë, një instrument transparent për cilin njerëzit janë bindur e kanë besim, buqit, referuar sa e fillojnë e punojnë, mbjellin. E naturisht marrin frutet e tyre të mbrojtur në çmim, edhe nga bursa, të mbikëqyrur edhe nga shteti